në kom mik të mirë, e kom shumë mirë. E asë njëherë, unë i qonë anë kom, thoqit, për punë që i ka bo për Kosovën, edhe kom shumë respekt. Për komandant Gjobrin, a? Për presidentin e Kosovës. A ke pos në njëftë të një me në këtë luftës? Ja, veç... A, komandant Papuqi, e kësi që një? Ja, ja, ja. Ju, a? Me një nëfë, këm ka... Qyshe kërë? Kër ka shkru komandant i legendara dhe mjashari... Qyshe ashtu a për me dit? Ka thonë nëfë kënë veshit, dhe me thonë, më ka identifiku mu, përshka këti veshit që e kam, kër i më koj vogël, e këm ka lodhen me benzina dhe jem dik edhe në pak. Me gaz, fa. Kështë e kam problem kër e këm një vogël? Gjithë mon, edhe ta shë në problem, alo. Ta kërësat një? Jo, jo. Mo vra laj? Jo, jo, jo. Jo, jo, ma e gore. Ja, vej shala, jo. Problemi më këtë gjithë, jo më halohë, po problemi arsyshëm. Qëfar kje revëzit, Ramiz Ladrusi? Unë që ta është e kena një gjithë të punës. Po du me kalëzu për qëtëtor që Ramizi s'ka ndryshu? Për qëtëtor, Ramizi vëzit pej aty në... Qëfar dë kjerë që të më qëllën që të nëzo i graj se ka mështë? Jem konë pëntorë, tash jem bërë pak dëmel, sa i tërket punës rrëth shpisë, rrëth tokës, rrëth ora, po punë bajnë në komunë. Qka me ndonë që, falem edhe pak marët, a me ndonë që i vynë komunës një oratori mirë, a një menagjeri mirë? Ja, më mërë me një një pëntorë, një menagjeri mirë, për oratori kina në parlamentet, me i qua ta me ditë me folë, me i bo ligjet e mira. Ka si që së folë e morë në rrugën azër? Pa ka dhe asë që e krynë mandatin 4 vjeqare, nuk flasin në era 2, ahe që... Po dhe ata meritojnë të shka se qytetari i ka vërësu, i ka votu. Për ndyshë gjatë të pusë dhe i kështë posë kretarë?